ka shkuar në 259 numri i viktimave nga virusi kinez, ndërsa rreth 12.000 të tjerë janë të infektuar, shumica nga provinca e Hubei me Wuhanin kryeqytet. Megaqytetet kineze që janë shtëpi për miliona njerëz janë kthyer në qytete fantazm, me njerëz që qëndrojnë në shtëpi nga frika infektimit nga virusi. Shumica e bizneseve dhe zyrave janë mbyllur, mjetet e transportit publik kanë pezulluar lëvizjet, kurse automjeteve private ju është ndaluar qarkullimi me përjashtim të rasteve emergjente. Në Europë, Ministria e Shëndetësisë së Madridit ka konfirmuar rastin e parë të koronavirusit në Spanjë. Dje në Rusi u konfirmuan dy rastet e para të prekur me virusin kinez. Suedia konfirmoi rastin e parë, një 26 vjeçare që kishte pak ditë që ishte kthyer nga epicendra ku shpërtheu epidemia. Ministria e Shëndetësisë e Bavarisë njoftoi se mes 6 rasteve të konfirmuara është dhe një djalë i vogël, ndërsa Britania e Madhe njoftoi infektimin nga virusi të dy personave. Singapori dhe Shtetet e Bashkuara njoftuan se qytetarët e tyre, të cilët kanë vizituar Kinën në 14 ditë të fundit, nuk do të mund të hyjnë në vendet e tyre. Ndërsa shqetësimi për përhapjen e koronavirusit po rritet, disa vende të Ballkanit kanë rritur masat e sigurisë shëndetësore në aeroporte dhe vendkalimet kufitare, pasi ekziston shqetësimi për një shpërthim të mundshëm të infeksionit në rajon. Ministria e Jashtme në Kroaci ka nxjerrë një rekomandim për qytetarët që të shtyjnë udhëtimet e tyre në provincat e Hubei dhe qytetin e Wuhan. Në Rumani, Ministria e Shëndetësisë po operon në aeroporte me kamera skanimi termik të afta për të zbuluar pasagjerë të sëmurë. Maqedonia e Veriut gjithashtu ka vendosur kamera skanimi në aeroportin e saj kryesor në Shkup. Autoritetet kanë frikë se infeksioni mund të përhapet nga fluturimet që vijnë nga Dubai dhe Stambolli. Ndërsa përhapet frika dhe paniku, shumë njerëz me origjinë aziatike që jetojnë jashtë vendeve të tyre thonë se po trajtohen si patogjen të gjallë. Gazeta Britanike The Guardian shkruan se në mjetet e transportit publik vendasit i shmangen kujdo që dallohet se është nga Azia. Në Kanada ka patur raportime se fëmijët kinez janë ngacmuar ose veçuar në shkollë. Në Francë, një gazet botoi një shkrim në faqen e saj të parë të titulluar Alarmi i Verdh. Titulli tërhoqi zemërimin e lexuesve aziatik, të cilët akuzuan gazetën se kishte përdorur gjuhë fyese. Forma të ksenofobisë po shfaqen dhe nga stereotipet të çuditshme për ushqimin kinez. Koronavirusi i ri deri tani besohet se ka ardhur nga një treg i prodhimeve të detit dhe kafshëve të egra në Wuhan, dhe shkencëtarët kanë thënë se me shumë mundësi virusi ka qenë bartës te lakuriqet dhe gjarprindë dhe më pas ka kaluar te njeriu. Kjo ka nxitur një val të pangopur racore ndaj ushqimit kinez, dhe shumë njerëz akuzojnë kinezët se janë ata që përmes mënyrës së tyre të ushqyerit kanë shkaktuar një pandemi të mundshme globale. Kreu i shëndetit publik në Toronto në Kanada tha se dezinformatat rreth virusit kanë krijuar një stigmë të panevojshme kundër antarëve të komunitetit kinez.